أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وكان الله بكل شيء عليما. يا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi Muhamedin alayhi salam. Të nderuar besimtar, vëllezër dhe motra, të nderuar zonje e zotri, të nderuar student, nxënës, të nderuar pedagog e profesor, politikan e afarist, mysafir të respektuar nga Maqedonia e Lugina. Të nderuar të pranishëm, assalamu alaikum. Mirë se keni ardhur në manifestimin organizuar nga Forumi Rinor Islam me shënimin e ditëlindjes së Muhamedit alayhis salam. Është ky aktiviteti 5 me radhë që organizon Forumi Rinor Islam me rastin e kësaj dite të rëndësishme të kalendarit islam. Ky eveniment madhështor na ka tubuar sot që të rikujtojmë ardhjen në jetë të profetit Muhamedit alayhis salam. S'ka dyshim se ditëlindja e Muhamedit alayhis salam është një ditë e rëndësishme në historinë e njerëzimit. Dhe si e till, ajo nuk mund të krahasohet me asnjë ditëlindje të ndonjë njeriu apo personaliteti tjetër. Kjo nga shkaku se kjo ditëlindje e ka domethënien e vetë të pamohueshme dhe sa herë që shënohet apo përkujtohet, jep porositë e saj të cilat vlejnë për çdo kënd dhe për çdo kohë. E falenderojmë profesor Zekiria Efendi Kurtishi, profesor i lëndës së Kur'anit në medresen e Luginës së Preshevës për recitimin e fjalëve të Allahut, Zoti është përbleft. Të nderuar të pranishëm, gjatë gjithë vitit kalendarik, Forumi Rinor Islam ka realizuar një sër aktivitetesh të llojeve të ndryshme. Për manifestimin me rastin e shënimit të lindjes së profetit Muhamedit alayhis salam, mbetet organizimi më i rëndësishëm dhe më i veçantë. Në rrët të parë, për shkak të afirmimi që i bën diturisë, vlerësimit e arritjeve në fusha të ndryshme të dhëna në shoqëri, për shkak të kuptimit të thesarit tonë të shmuar, kulturor, kombëtar dhe fetar. Në kuadër të këtij manifestimi, do të bëjmë edhe shpalljen e nxënësve më të mirë të shkollave fillore dhe të mesme. Gjithashtu nuk do të mungojë as pjesa kulturore me interpretues të ilahive nga vendi dhe rajoni. Të ndëruar meq, në mesin e bashkëpunëtorëve të Forumit Rinor Islam është edhe Medresia e Luginës së Preshevës, si dhe televizionet që medialisht janë munduar të lehtësojnë realizimin e këtij manifestimi. Këtë manifestim e mbështeti donatori Vahid Beqiri dhe sponsorët tanë medial Radio Televizioni Preshevë dhe Radio Televizioni Aldi. Sigurisht, një nga fushat ku është përqendruar kjo organizatë rinore është arsimimi dhe edukimi i brezave të rinj. Në këtë drejtim, forumi ka dekuruar shumë nxënës dhe student, si dhe ka mundësuar studimin jashtë vendet, dhe tani para jush ftoj kryetarin e Forumit Rinor Islam, Lukman Efendi Ibrahimi, që të ngjitet në skenë. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, vesalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed. Falënderimet janë për Allahun Dhul Xhelal, mëshira dhe rahmeti qofshin mbi të dërguarin tonë të zgjedhur Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. I nderuar mufti i Luginës së Preshevës Fikret Efendi Limani, i nderuar krijetari i Këshillit Bashkisë Islame të Bijanocit Suleman Efendi Fejzullah, të nderuar drejtor, të nderuar pedagog, i nderuari dhe shumë i respektuari profesori inë që sot në kanë nderuhon, doktor Zekeria Bajrami, të nderuar
vlezër dhe motra, eselamu alejkum. Kam nderin që në emën tim personal dhe në emën të krejësisë forumit rinor islam, që dëshiroj mirëse ardje, në këtë manifestim fetar kushtuar ditëlindjes më të dashurit tonë Muhammedit a.s. Në funksion të ndjesive tona, forumi rinor islam, është përkujdesur që në këto pak minuta në këtheje jetën dhe përjetimin e më të dashurit tonë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Në e tim se jetojmë në një kohë kur koha lëviz shumë shpejt dhe gjithmonë njeri kërkon një personalitet ku të ketë në bështetje e personaliteti i cili i ka përjetuhan gjitha situatët dhe i ka përjetuhan gjitha djenjet është pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. E për spjegimin e jetës e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, enkas për ju, vëllezër dhe motër, ka ardhur nga Shkupi profesori jon pra doktor Zekeria Bajrami. Dhe në fund na e lutëm Allahun dhul xhelal, që jape begati dhe bereqet. Dhe inshallah me pejgamberin ju shoqëron në xhenet. Faleminderit. Falenderojmë kryetarin e forumit rinor islam, Lukman Efendi Ibrahimi, për këto fjalë kaq të bukura. Allah është përblet me të mirat e ti. Tani është rada për musafirin ton, i cili me zërin e ti, është i njohur në mbar vise tona shqiptare. Praftojmë Nusret Kurtishin të paraqiten me ndonjërën prej ilahive të përgatitur për këtë manifestim. Selamu alaikum. Në këtë bot ka një emër, kure përment prek në zemër. Në këtë bot ka një emër, kure Lindin me kea i pishtar Dhe sundoj tër botën bar Lindin me kea i pishtar Dhe sundoj tër botën bar Sallallahu ala Muhammed Sallallahu alaihi wa sallam Krejt bash Sallallahu ala Muhammed Sallallahu alaihi wa sallam Injoran seneler goy Mire qenjen adhuroy Injoran seneler goy Sallallahu alaihi wa sallam Sallallahu alaihi wa sallam İşte i fundit Mustafa Pas këti tjetër nuk ka İşte i fundit Mustafa Respekto je bajata Shefati dashme Pa
aspekto je bajan da Şefati daş me ba Sallallahu ala Muhammed Sallallahu ala Muhammed Falim değil. E falendrojmë Nusret Kurtishën për paraqitjen e tij të mrekullueshme dhe padyshim që do paraqitet edhe një herë me një ilahi tjetër. Në mesin ton kemi edhe muftiun e Luginës së Preshevës, Fikret Efendi Limani. Kemi ndjenjën që taftojnë para jush të përshëndes të pranishmit në këtë të bëmë. الحمد لله الذي أرسل رسوله لدين الحق ليظهر على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون الحمد لله الذي أرسل رسوله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا الحمد لله الذي أدب رسوله وأحسن تأديبه وجعله أسوة وقدوة للناس جميعا والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين على سيدنا محمد الأمين الذي بعثه الله رحمة للعالمين تندروار تبرنشم باچع غرانسا مبرويتيا سيگوريا ذا مشيرات ماضي زوت چوفن بيو qoftë mbi gjithë ne dhe qoftë mbi gjithë ata cilët ndjekin dhe pasojnë punojnë dhe veprojnë dhe në të njëjtën kohë jetojnë me udhëzimet hyjnore dhe ato profetike të profetit të fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam të nderuar dhe të respektuar, kam nderin që dhe respektin në të njëjtën kohë, që në emër të Bashkisë Islame të Preshevës dhe të muftinisë së saj, që me rastin e përkujtimit të personalitetit të papërsëritur dhe të pakrahasuar pra Resulullahit sallallahu alaihi wasallam të përshëndes së pari kryetarin e forumit të rinis islame këtu në Preshev Hafiz Lukman Ibrahimin dhe në të njëjtën kohë i dëshirojmë suksese edhe më të mira edhe më të arritura në të ardhmen dhe lusim madhi Zot që këtë aktivitet mos të ndërprej për hatër dhe për nderë të madhit Allah dhe për nderë dhe për hatër të Resullahit sallallahu aleyhi sallem. Unë nuk të shkoj shumë lartë dhe
të përshëndesh ndoshta secilin me radhë për arsye se përshëndetjet u than edhe nga forumi, kryetari forumit Renon Islam Prafës Ibrahimit, Lukman Ibrahimit, por pasi që kemi këtu në emrin tim personal prap përshëndes edhe kryetarin e Bashkisë Islame të Bjanocës, Molla Suleiman Fejzullahun, por sigurisht nuk do të dal dhe nuk do të largohem nga kjo foltore që prap ta përshëndesim edhe njëherë musafirin ton të nderuar dhe të respektuar dhe i cili me prezencën e tij na nderoi dhe na respektoi sot këtu që të jetë në mesin ton dhe të na tregoj dhe elaboroj rreth jetës profetike të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Kur është fjalat e pejgamberi, këto minuta apo orë, po ndoshta besa edhe tër jeta e jonë është e pakt dhe e mangët e cekt që të flasim rreth këtij personaliteti dhe rreth këtij burri i cili nuk ka mundësi të krahasohet me asnjë njeri qoftë prej Ademit alayhissalam dhe derisa Allahu ta tashkoi këtë kohë, këtë botë. Në lidhje me pejgamberin apo për pejgamberin alayhissalam, Allahu ka thonë në shumë vende në Kur'anin fisnik, për një verset të shkurtër që prapë më thash nuk do të ndalme nga se kemi të nderuarin i cilët na folë për këtë problematik, ka thënë Allahu në Kur'an, wa rafa'na leke dhikrak, dhe ne o Muhammed ta ngritëm emrin tënd, për kujtimin tënd, të përmendurit tënd. Në qovë se tash lëshohemi dhe hymë në mbrëndësin e kuptimit të këti verseti kuranor, një duhet të kuptojmë se Resulullahi a.s. është përmend të Allahu para se të krijojë çdo gjë dhe para se të vijë çdo gjë në këtë botë kalimtare. Dhe vazhdimisht do të përkujtohet dhe do të përmendet, por unë shkurtimisht do të ceki apo do të përmendi dikun një katër vargje të poetit të Resulullahit Hasan bin Thabit, i cili gjatë lavdrimit të tij që ja bën në Resulullahit sallallahu alaihi wasallam i thuri edhe këto vargje dhe tha: "Wa ahsanu mink lam tara qattu aini", më të bukur se ti nuk ka pa syri im asnjëherë. "Wa ajmalu mink lam talid an-nisa'u", dhe gjithashtu më të bukur se ti nuk ka nën që ka lind. "Khuliqta mubarra'an min kulli 'aybin", u linde, u krijove i shveshur dhe i pastër prej çdo tëmete. "Ka annaka khuliqta kama tasha'u", sikur se po duket se je krijuar ashtu siç vet dëshirove. Allahu na boft me Resulullahin në këtë jetë, po me mërëndësi Allahu na takoft në botën tjetër me pejgamberin alayhisalatu wassalam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Falënderit. E falenderojmë muftin Fikret Efendi Limani për përshëndetjen e dhënë të pranishmëve të këtij tubimi. Allahu është përbleft me të mirat e tij. Ndërsa të vini të nderuar të pranishëm, ftoj dy interpretuesit e njohur të ilahive, Almin Shaqiri dhe Furkan Jonuzi, të paraqiten me ilahit e tyre të përgatitura për këtë manifestim. Selamu alaikum. Sytet i mbushën lot, pyetën shokët pse po qan, por mallimin se ndali dot, ata që i dua këtu si kam. Asjemin e o Resulallah, që të shoqëroj me na dëm shumë. Umetim që s'më kanë pa, dashni e tyre më len pa gjumë. Sytë e ti unë bushën lotë, pyrë
mbetën shokët pse poqan Për mëllimin se ndali dot Ata që i dua këtu si kam As jemi ne o Resul Allah Që të shoqëroj me na dëmë shumë Umetim që s'më kanë pa Dashni e tyre më lem pa gjumë Ya Rasul, Ya Habib Allah Malit frimë mandal Shkruaj me lot se nuk kam fjal Dashuri që djek si zjar Ya Rasul, Ya Habib Allah Malit frimë mandal Shkruaj me lot se nuk kam fjal Dashuri që djek si zjar Emri ti lavdëruar E kujtoj me nga zëllim Bishtë të qie jështë i shkruar Si kur mjët në përqafim Fjala i te qëmëtisur Zemërë soli gjallërim Bus qeshja i te hënën dritur Brenda me jengra e shkrin Emri ti laftëruar E kujtoj me nga zëllim Bishtë të qie jështë i shkruar Si kur vyjet në përqafim Fjala i te qëndisur Zemër soli gjallërim Bus qeshja i te hënën dritur Brënda me jengra e shkri Ja Rasul, ja Habib Allah Malit frimë mandal Shkruaj me latë se nuk kam fjal Dashuri që njek si zjar Ja Rasul, ja Habib Allah Jeta ime nuk ka rahati, jo nuk ka shije Nuk ka mbërsi, nuk ka ngjyra Nuk ka bukuri, është e zyrë pa ty Resul Allah Shumë në munga, ja Rasul Allah Zemrë të da, ja Habib Allah Jam betu, për jet jam betu Vetëm ty, unë kam me të pasu Se ti e shembul Shembul më njërë për mu Shumë në munga Ja Resul Allah Zemrë të da Ja Habib Allah Jam betu Për jet jam betu Vetëm ty Kam me të pasu Se ti e shembul Shembul më njërë për mu Nuk fshe zemra Malin do të për ti Shpër të loti Emrin kur të ndi Edhe pse kur Nuk të Mesi, ja Allah, që është kjo dashuri
Shumë na mungon, ja Rasul Allah Zemra të dan, ja Habib Allah Jam betu, për jet jam betu Vetëm ti, unë kam me të pasu Se ti e shembull Shembull më mirë për mu Shumë na mungon Ja Rasul Allah Zemra të dan Ja Habib Allah Jam betu Për jet jam betu Vetëm ti Kam me të pasu Se ti e shembull Shembull më mirë për mu Faleminderit I falenderojmë Almin Shaqini dhe Furkan Yunusin Për këtë ilahi kashtu bukura Ndërsa tani të nderuar të pranishëm Si që dini në mesin tonë, ndodhet edhe një mysafir special. Ai vije nga Shkupi. Është i njohur në mbar vistet tona shqiptare, madje edhe diaspor. Është fjala për profesor, doktor Zekiria Bajramin, ligjërues dhe imam në xhamin Sultan Murat në Shkup. E ftojmë që të ngjitet në skenë dhe thot disa fjalë për personalitetin më të dalluar të gjitha kohrave, Muhammedin Alayhis Salam. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون صدق الله العظيم të dashur vëllezër, të nderuara motra, hamdi dhe falënderimi, lutjet dhe adhurimi i takojnë të vetmit Zot të pashoq, pra Allahut Dhul Xhelal, i cili kur ka desh në ka kriju, si që ka desh në ka formu, me shumë të mira në ka furnizu, me shumë të mira në ka begatu, por më e mira e të gjithë të mirave, kurora ajka E të gjithë të mirave është ajo që në islam në ka udhëzu Salat edhe selam edukatorit ton suprem Muhammed Mustafas Sallallahu aleyhi ve sellem Përshëndesim familjen e ti të sinqert Shokët e ti besnik Paqja dhe mëshira Allahut qofë mbi të gjithë ata të cilët pasojnë Rrugën e pejgamberit deri në ditën e kiamet Njashtu i përshëndesim edhe juve me përshëndetjen islam me përshëndetjen e banorëve të xhennet, me përshëndetjen më të bukur që ka njoft njerëzia. Përshëndetja jonë është paqë, selam, pra, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të nderua, pas hamdit që bëjmë Allahu Dhul Xhelal, pas salavatit që dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kemë për obligim të falenderojmë organizatorët e këti të bimi madhështor me rastin e ditëlindjes të njeriut të pashoq pra në krye me bashkësinë islame me dreseja forumi rinor islam
por nuk do të vlente e gjithë kjo punë dhe gjithë kjo aktivitet, po qëse nuk do të ishi ju në mesin tonë. Pra ajo finalja që zbukuron këtë, jeni ju, Allah ju shpërbleft. Të flasish mbi personalitetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është pak vështirë. Nga se Allahu Dhul Gjelal ka folë për to dhe e ka lavdru. Allahu Dhul Gjelal gjithë pejgamberit në emën i kaftu, ndërsa në asnjë ajet kuranor nuk ka thonë o Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por ka thonë ja ejuhen nebi, ja ejuhen rasul, e kështu me radhë. Pra vëllezër të dashur, kushti i shpëtimit, kushti i besimit është që njeriu të beson Allahun një, të pashoq dhe pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam si i dërguar i tij. Nuk do të vlente asnjë punë e mirë nëse nuk e beson një njeri Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Për shembull, një njeri të ndërton 100 xhami, 200 medrese, 100 ambullanca, 100 rrugë, shtëpi fukarave, jetimve, të bëjnë hajrate të panumërta, por në fund të thotë unë këtë e bëj krejt për Allah, namazin e fali, Ramazanin e agjëroj, krejt pun t'i bëj, po veç me Muhammedin nuk du t'kem pun. A ja vlejnë gjitha të pun që ka bon? Heqë si ja vlejnë. Defekti ku ashtë, sa ai nuk e beson Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahu Dhul Gjelal ka dërgu 124.000 pejgamber. Vule e tyre është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dallimi në mes të pejgamberve tjerë dhe të ti është ki, se çdo pejgamber ka ardhë në vendin e vetë geografik të kufizuar dhe për popullin, për kombin e vetë të caktuar. I vetë një është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk ka kufi në ruzullin tokësor. Feja ti do të ndryqojnë mbar ruzullin tokësor dhe nuk ka kufi në kombësi, as në kombë, edhe pse ka qenë prej arabëve, por mirësia ti ka përfshi gjithë dunjon. Andaj Allahu Dhul Gjelal thot, wa ma ersalnake illa kafetën linnas. Unë ty të kam dërguar për mbar njërzit, beshira më në dhirë, për ti si hariqu dhe për ti frigu, të mirëve me ju dhënë si hariq, të këqive me ju tërhek vërejtje. Wa lakin në ektharën nasi la i alemun. Por për fat të keqë shumica e njërzive këtë nuk e kuptojnë. O vëzër të dashur, po ta kuptojnë njerëzit, flasim për njerëzit jo musliman, po ta kuptojnë njerëzit personalitetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ashtu si që kanë kuptu disa të tjere dhe pse s'kanë qenë musliman, kanë dëshmu dhe kanë deklaru fjalë madhështore mbi to, por shumica nuk e njofin, se po ta njifshin dhe ta festojshin ditëlindjen e tij mbar njerëzia. Ditëlindja e tij është ditëlindja e shpirtit njerëzor, ditëlindja e tolerancës ndër njerëzor, ditëlindja e lirimit të gjinisë femërore nga robëria, ditëlindja e shpëtimit të femrës nga vorrimi e gjallë, ditëlindja e raportit familjar, ditëlindja e raportit ndër njerëzor. Pra me lindjen e tij lindi mirësia në tërsi. Ju e dini se në shekullin e 7, pra 571-shën që u lindi dërguari sallallahu alaihi wasallam, me 12 Rebiul Evvel, natë e cila është sonte, pra le të jetë për hajër lindje e pejgamberit të gjithë juve dhe mbaru muslimanëve. Vëllezër të dashur, ishte ambienti njerëzor errësirë totale. Superfuqi ishte Persia dhe Bizantia. Persianët adhuronin zjarin, Bizantinasit i kishin hub rrugën në bërë të vetë, e ca prej tyre grekët a dja adhuroshin diçka tjetër, e kinezët diçka tjetër, e arabët e kishin mbushë dhe qabën e bekuar me 360 puta i dhuj, dhe arabët e pinin alkoholin më tepër se ujin, njeriu në shitnin të gjallë në treg sikur kafsha, femra nuk kish kur farë logarie, nuk konsiderohe si njeri, vajza vëroste e gjallë në tokë. Në këtë ambient u lind i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Boni ndryshim total. Ajetet kuranore që erdhën, erdhën për të imposhtë të tradita, këto shprehi
për t'i botë të barabartë njerëzit, meshkujt edhe femrat, të bardhët dhe të zezë, arabi dhe jo arabi, kishte synimi, kishte qëllimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Njeri shit është në pazar, në trek, me para, kur mirë ke borç, linë ke hipotek vetë vetën, edhe u bosh të rob i njeriut që i ka marë borç. Vajza vëroste, thamë edhe njën, në tokë e gjallë, rinia nuk kishë kur farë peshe, por ai e ngriti aqë lartë qështjen së pari, qështjen febrore, sa që në një rast tha, kush i ka tre vajza, i edukon dhe mender i marton, ato prind e kanë fitu xhenetin. U ngrit një grua, tha, ja Rasulallah, po që se i ka vetëm dy, u merakosa e si i kishte dy, tha, edhe ata prind që kanë dy vajza, edhe ato e kanë fitu xhenetin. U ngrit një grua, tha, ja Rasulallah, po nëse ka vetëm një, tha, edhe ata prind që kanë patur një vajz, e kanë shkullu, e kanë eduku, mender e kanë martu, me faqe bardh, edhe ato e kanë fitu xhenet. Subhanallah. Pastaj tha buri ke me mbuk kire bil untha, është e bekuar e familje, që fëmijë i parë vjen vajz. Gjithë këtë e ka bo për ta mposht traditën e ashpër të vrazh të arabëve të asaj kohe dhe mbar botës, jo vetëm arabët. Anglia sotit, o vlezër të dashur, para 300 viteve kanë bajtur mledhje dhe kanë diskutu njërzit e menqur, a është femra si kur mashkullu me të njëti në shpirt, apo më s'ka dhe një shpirt tjetër. Subhanallah. A islami para 1430 viteve. Pra, mirësin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e dëshmojnë njërzit të jenë të matë. Ju e dini një liber është i shquar, të cilin e ka shkruajt një jo musliman amerikan. Michael Hart ka shkruajt një libër, ka numëru 100 persona që kanë lënë ndikim në historinë njerëzore. 100 burra të mëdhej. E numër një i atyne të mëdhejve është njeriu më i madh për Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sipas tij. Drejtori i fakultetit të drejtësisë në Vjenë në një simpozium ka deklaruar dhe ka thonë: unë do të isha shumë i lumtur, por sikur të ishta një gjysë ore Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Një gjysë ore unë të jem Muhammed, ka thonë, nuk do isha gjë tjetër në këtë dynjë. Kështu ka ditë me vlerësu, po për fat të keq, një numër i madh i muslimanëve nuk e njohin personalitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk e njohin porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por ky organizim dhe kjo pjesëmarrje masive juaja për hir të ditëlindjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dëshmon ata që pejgamberi ka thonë: "Tuba limen ra'ani wa amene bi." Mëjde si hariç për ata që më kanë pa dhe më kanë besu. Lum ata që e kanë pa pejgamberin dhe e kanë besu. Pastaj tha: "Tuba, thumme tuba, thumme tuba." Tri herë tha: "Mëjde si hariç për ata të cilët nuk do të më shofin, por do të më besojnë." Nuk do të më shofin sikur ju, tha, po do të më besojnë sikur ju. Do ta praktikojnë sunetin tim sikur ju, ato i kanë tre mëjde, i kanë tri sihariqe. Pra, për ata të cilët mundohen ta njohin personalitetin e pejgamberit, lexojnë mbi biografinë e pejgamberit, i praktikojnë sunetet e pejgamberit, janë të sihariquar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allahu me to në xhenet na bashkoft. O vëllezër të dashur, por kemi një numër të madh të pakujdesshëm, të cilët janë nga flet. Ne ndo një herë themi, po bre vlapa, ato kanë jetu, ato që kanë bërë mrekulli. Muslimant, ashab të pejgamberit kanë bërë mrekulli. Thojmë ne, po pa, ato e kanë pas pejgamberin me vete. Jo, nuk ashte arsia pse kanë qenë me pejgamberin. Suksesi i tyre nuk ka qenë pse ka qenë pejgamberin në mesin e tyre, por ka qenë suksesi sa ata e kanë jetu jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj e kemi shembull e dini të gjithë luftën e Uhudit. Në luftën e Uhudit ishte pejgamberi prezant, por ata nuk e ndëgjuan urdhën e pejgamberit pse u disfa. Edhe pse ishte pejgamberi në mesin e tyre, e humbën luftën. Pse?
nuk e respektuan urdhnin. Pra vëllezër të dashur, nëse ne mundohemi ta jetojmë jetën pejgamberike dhe mundohemi të zbatojmë sunetet dhe porositë e tij, hiç nuk na pengon pse atë fizikisht nuk e kemi në mesin ton, por e kemi në shpirtat ton dhe në zemrat tona dhe shpëtimi është vetëm këtë dhe as tjetër. Një arab mjek kishte shkuar në Gjermani e ishte takuar me një specialist gjerman, mjek specialist gjerman. Dhe Gjermani e pyet arabin dhe thot çka kishe me më thon disa fjalë shkurta mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Arabi i çoroditur. Shumë arab janë harab. Ani pse është arab? Harab. Shif çka do të bëj sot me arab? Subhanallah. Pse? Se kanë lënë rrugën vijën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj arabi tha, on nuk merrem me atë person. Ai është i ka kalu koha, i ka skaduar fati biografisë atij, veprimtarisë atij, kështu me radhë gabimisht. Gjermani e murë përdore e që të sadhon një operacioneve, tha ledzoj që të të lutëm gjermanisht, a ju din të arabi gjermanisht, e ledzoj, bane lukëthin të ndaje në tre pjesë, një për ushqim, një për pije, një për frimarje, fjallën e thot Muhamedi i biri Abdullah, a e ledzove, tha po, a e kuptove, e pas e ka gabu, tha Gjermani, më vinë keqë, se ju Muhamedin e mbani me emën, por ne e kemi në zemër. Dalimi është i madhë. Dalimi është i madhë, vëllezër të dashur. Të jesh musliman me lindje, e të mos jesh me bindje. Pra ne duhet jemi musliman me lindje, elhamdulillah, jemi me lindje musliman, por duhet jemi musliman edhe me bindje. Jemi musliman me emën, por duhet jemi edhe musliman me zemër. Jo të largohemi, të bëhemi të huaj në dinë. Andaj, njoni një jo musliman e kishtë taku një tri musliman edhe e pyth, tha, jeti musliman? Tha, po. Tha, fal namasti? Tha, jo. A gjëron Ramazan? Tha, jo. A jem se qa ti? Tha, jo dhe. A lexon Kur'an? Tha, jo. Tha, a pin alkoholin? Tha, po. A shkon diskotek? Po. A e bon këtë? Po. A i filloj me kesh, a i huj filloj me kesh. E ki e pyth, i tha, pse po keshër? Tha, po keshëm se dhe unë pas kam qenë musliman, pëse pas kam ditë. Po adhe kështu musliman, plot ka kështu musliman, jo vlajdafë. Pra, i dërguari sallallahu alaihi wasallam në ka trasu këtë rrugë, edhe kanë zirë njerëzin minë dhulumati i lënur, prej ersirës në dritë, prej ersirës në dritë, e ka bo femënën faktor vendimtar. Hatijja radiallahu anha, është musliman i parë që ka besu. Sumeja është dëshmorja e parë që për islam ka dhonë shpirt, ka dhonë jetë. Gruaja Xhabirit radiallahu anha, që ka qenë prezent, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pre umetit tim do të ketë njerëz që do ta kalojnë detin për ta përcjellë shahadetin. Ajo femër që ishte prezent, tha, ja Resulallah, lutë Allahun të më bë mu prej tyre. Edhe ajo kishte familje, edhe kishte daje, edhe kishte prind, por ishte në gjendje që ta kalon detin me të vetmin qëllim që ta përcjellë shahadetin, ta përhap dinin. Tha, lutë Allahun të më bën prej tyre. Tha, ti je prej tyre. Dhe ajo me bashortin e vet, hipin anije, kalon në Kipër, dhe atje boni da vet, atje e shpalli islamin, atje spjegoj fen, shumë njerës e pranun dinin nga goja saj muslimane, dhe ndrojet dhe sot varin e ka në Kipër. Subhanallah. Pra kanë kontribu gjinia femrore. Ju ka dhënë të drejt gjinis femrore, vëllezër të dashur. Femra në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është ngritur para xhamatit, e ka pas prindin aty, mund ta ketë bashortin vllahun. Ka thonë, ja Resulallah, e kam një pyetje, direk e ka pyetë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pse i them këto fjalë lidhje me femrën? Se islamin e kanë akuzu me të madhe, se islami ja ka marrë të drejtën femrës. Ne të vinë një sistem të na tregon sa të drejtë i është dhënë femrës, ajo që është dhënë prej islamit, prej Kur'anit dhe sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, pastaj vjen rinia, në sirë të bishëbab, ka thonë, më kanë ndihmu rinia, pra jonë di faktor, kryesor, kush është femra, e cila është, thojnë njërzit, femra është gjysa e popullit, jo, femra nuk është gjysa e popullit, a është nana e popullit,
Ajo është edukatorja e popullit. Rinia nuk duhet ta nashkalohet. Këtë rini, këtë forum të rinive që e keni ju, Zoti e bekoft. Kemi kujdes se armiqt i kanë qëllimet e veta të shkatrojnë dy faktor, gjinin femrore dhe rinin. Kur ta shkatrojnë gjinin femrore, nonën e popullit, dhe rinin, shtyllën kryesore të popullit, ai popull ka përfundu. Andaj një mbason i madh ka thonë një herë, mos i luftoni musliman, se kur i luftoni i bashkoni, i forconi, se musliman nuk dorëzojnë kollaj, mos i luftoni me armë, tha po, se nuk mund t'i zhdukeni, ani, mund të vritini, sa të doni, por nuk zhduken musliman. Tha, ndryshe duhet t'i luftoni, ha? Tha, më shumë e shkatron një gotë alkoholi dhe një kangë e femrës të zhveshur. Një kangë e femrës të zhveshur para njerëzive dhe një gotë e alkoholit shkatron një popull. Pra Zoti e mbrojt këtë popull edhe nga ajo edhe nga kjo. Dhe është Zoti për hitë të ditëlindjes së pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, që ne duhet të gëzohemi, duhet të përmendim, duhet të përcjellim këtë dhe duhet me të vërtetë të ndihemi krenar që i takojmë këti umetit të Muhammedit sallallahu alejhi wasallam. O vëllezër të dashur, për lindjen e pejgamberit u patgëzu Ebu Lehebi, minxha i vet, u patgëzu shumë. A dini çfarë dhuratë dha? E kishte një xharie, një robresh. Dhe ajo i tregoi Ebu Lehebit, tha, vllau tënd i ndjer Abdullahu, tha, vllau tënd Zoti ka fal një djalë. Pra Aminja ka lind një djalë. Ebu Lehebi u gëzu shumë. Edhe dhurata e saj ishte, tha, ti je e lirë. Se më ke gëzu shumë, je e lirë. Edhe e liroj robreshën. Mirë po kur i erdhi pejgamberllohu Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, Ebu Lehebi nuk pat fatin që ta pranon për pejgamber, por e armiqësoj me të madhe, i vrajt, armik i përbetuar. Me gjitha to, kanë thonë ulemonja, Ebu Lehebi do tjetë në zjarë, por ditën e honë që është gëzu për lindjen e pejgamberit, Allah do t'ja letësoj azapi. Subhanallah, me që kaqë, e po t'jo vlaj dashur që i qënë salavat pejgamberit, ti që sa herë thua la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, ti që knaqesh kur e ndin emnin e pejgamberit, ti knaqesh kur qënë salavat pejgamberit, ti knaqesh kur e zbaton një sunet të pejgamberit, i avlen të themi inshallah Allahu shefatin e pejgamberit, shefatin e pejgamberit të gjithve nasib të nabë. Allahu i shpërbleft për këtë ndigjim, Allahu i shpërbleft për këtë organizim, Allahu inshallah kështu në bashkoft në gjennet të firdaus. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. E ti bëri që programi jonë të jetë edhe më madhështor. Allahu e shpërbleft me të mirat e ti. Ndërsa tani, përsëri ftojmë Nusrat Kurtishin të paraqitet me një ilahi tjetër. Zotina krijo në formën më të mirë, e krijo i botën për neve sprovim, e për të na shpëtuar dhuro islamin. A nuk meriton Allahu falenderim? A nuk meriton Allahu falenderim? E sa më ka të i bëj, a qdo herë në fal, e sa herë në vdesin zemrat, e ajna i në gjan. E sa herë haroj ma Allahun, e aj prap në do, shumë
gati mbine E na më shiro Lëshëm be gati mbine E na më shiro Jo s'ka kush që mund Allahu Ta furnizo Allahu na obligoj Që ta duro Për Allahu në sy tona Shumë rëllotoj Shiojmë begatit e ti E prapë haroj Shiojmë begatit e ti E prapë haroj E sa më ka të i bëj A qdo herë na falj E sa herë na vdesin zemrat E ajna in gjak E sa herë haroj ma Lëshëm be gatin bine E na më shiro Lëshëm be gatin bine E na më shiro Faleminderit shumë Falenderojmë Nusret Kurtishë për paracitin e ti të mrekullueshme, Allahu e shpërbleft. Krijuesi i gjithësisë, solli në jetën e kësaj bote, kolosin më të madh që ka patur ndonjëherë njerëzia. Edukatorin më të shquar, me një fjalë, krijesën më të dashur të ti, Muhammed Mustafa alayhis salam. Vargje këto të shkëputura nga monologu, Kur'an i gjallë që ecë të mbi tokë. Pregaditur nga autori Hoxh Mehmet Efendi Sahiti, njëherit koordinator plan medreses të Luginës të Preshevës. Monolog të cilin do e prezentoj nxënësja Ramiz dhe Halimi, nxënëse vitit të parë plan medreses të Luginës të Preshevës. Në këtë nënqie, plot gjashëku i ka munguar drita e mbi qeje. E mungesa e saj, kishte bërë që nënqieli të përjetoj vuajtje dhe mjerim të papar ndo njëherë. Sepse, gjithë shka ishte gjykuar të përfundonte në shkatrim të pakuptimë. Njegullat vërbuese ishin shtrirë gjithandej, sa që ignoranca e kishte fjallën kryesore, ajo kishte ngulfatur urtësin, a moraliteti moralin, drejtësia drejtësin, a shpërësia butësin dhe mëshirën. Me det, pa jetohet pa dritë more hej, Po si mund jetohet pa të kura jo vetë është burim jetë, apo shka ku kryesori vetë jetës? E po jo pra, s'mund jetohet pa dritë. E po, nëse s'mund jetohet pa dritën të cilën e shojnë me sytë e balit, pa më thuani atëherë, a mund jetohet pa dritën të cilën e shojnë vetëm në përmjet syve të zemrës? E dini edhe ju, se pa dritën e parë, jeta do t'i ngjasonte deri të natës apo? Por kujt do t'i ngjasonte ajo, si kur të jetoj pa dritën e dytë? Unë ua them, pa dritën e dytë, jeta do t'i ngjasonte rësirës së varrit. Varri pra, shtëpive tona të fundit, ku ti dhe unë, si kur se cilin nga
formave të gjalla që ecnin mbi to. Andaj, pas gjashtë shekujve, mbi faqen e dhëut, prap lind rrezja e shpëtimit. Krijuesi i gjithësisë e solli në jetën e kësaj bote kolosin më të madh që ka patur ndonjëherë njerëzia, edukatorin më të shquar. Me një fjalë, krijesën më të dashur të ti, Muhammed Mustafan. Ahmed e quajti Allahu i madhëruar para lindjes së ti në përshpalljet hyjnore, e që do të thotë më i lavdëruari, nga se atë lavdëroi vetë Zoti dhe banorët e qiellit. E ndërsa Muhammed e emëruan njerëzit, banorët e tokës, nga se njerëzimi nuk njohu kurrë më parë njeri si Muhammedin a.s. falënderues ndaj Zotit. Bota, pasi që ishte zhytur në baltën e ignorancës, do e mos kishte nevoj për dikë që t'i shtri dorën e ndihmës. Bota pati nevoj për dikë që do t'a zgjonte nga letargjia shekullore e mos dijes. Dhe në shkurt, botës i duhej një njeri i cili do t'ishte nxënës i qiellit, Muhamedi a.s. Erdhi vërtet shpëtimtar për njerëzin, nga se bëri revolucion të papar shpirtëror për të mirën e gjithë bijve të Ademit a.s. Ishte i urtë, besnik, i mëshirshëm, i zgjuar, modest, me një fjalë, shembull i papar në të gjitha sferat e jetës. Kur'an i gjallë që ecte mbi tokë. Ky ishte edhe një pseudonim i tij nga njerëzit dhe padyshim ishte meritori këtij ofici. Synim në jetë kishte që njerëzimi t'i kumtoj shpalljen hyjnore të Allahut, Kur'anin plot famë. Një kombinim perfekt, apo? Kur'ani fjale Allahut, Kelamullah, zbrit në gjokë si në njeriu, Kur'ani i gjallë që ecte mbi tokë. Dhe e tër kjo për faktin se i gjithë morali i ti ishte nga Kur'ani. Sa bukur i përshtate në gjyrosja hynore, sa bukur i rrinte Kur'ani Allahut në zemrën e pastër të Muhammedit a.s. derisa edhe vetë Muhammedi a.s. u brëmos në Kur'an që ecte mbi tokë. E nga jo kohë që kur krijuesi ynë i lartë madhëruar skaliti fort në zemrën e Muhammedit a.s. ato rreze të kësaj drite hyjnore, të cilat do vazhdojnë të ngrojnë zemrat e miliona njerëzve deri në amshim. Shpesh po dëgjojmë edhe në ditët tona, për shumë zemra gati po thuaj se në agoni të vdekjes, të mbuluara nga pluhuri i ignorancës. E në momentet kur atakohen me uzimin e Muhammedit a.s., kur e njojnë atë se kush ishte e në qka të rrista i botën barë, zemrat e tyre ringjallen, nga pabesimi kalojnë në besim. Në një epitaf pa të lexuar, nuk janë njerëz të mirë vetëm ata njerëz të cilët janë të mirë për veten e tyre dhe të afërmit e tyre. Por më të mirët e njerëzve janë ata njerëz që janë të mirë edhe për të tjerët që nuk i njohin fare. E unë do të thoja se edhe më i mirë se ky lloj njerëzve janë vetëm ata njerëz të cilët mbeten të dobishëm për të tjerët edhe pas vdekjes së tyre. I këtill ishte edhe mbeti Muhammedi a.s. Ky në realitet ishte dhe do të mbetet më i miri prej të mirëve, më i pari i gjithë të parëve, Muhammedi a.s. Me mira e mira selame, me mira e mira salate, qofshin mbi ty, o Muhammed, o Mustafa. Selam aleikum. Thank you.
Falenderojmë Ramizi Alimin për paraqitjen e saj presidencë. Kështu të ndërruar të pranishëm, ju ofruam edhe pjesën e programit që ka të bëjë me shpallin e nxënësëve më të mirë të shkollave fillore dhe të mesme të Luginës së Preshevës. Për zgjidhjet e cilën e kam bërë kolegjumet e arsimtarëve në bashkëpunim me drejtorat e shkollave, ku ne si shpërblim do japim nga një mirënjohje, një shumë simbolike të hollave dhe nga një libër për suksesin e treguar në shkollat e tyre. Dajën e minjojëve për nxënësit e shkollave fillore në Preshevë do t'a bëj Nuhin Azmio, drejtori shkollës fillore në Bilaq. Nxënësit më të mirë të shkollës fillore Ibrahim Kelmendi në Preshevë me paralele të ndara në Tërnavë dhe Zhunicë janë Lindrit Murati, Zënësia më e mirë e shkollës fillore Cituria në Colotin është Fjola Hasani. Nxënësia më e mirë e shkollës fillore Selami Hallaçi Raovic në Fiedestani. Nxënësia më e mirë e shkollës fillore Abdulla Krashnica Miratos është Drenusha Hyseni. Nxënësi më i mirë i shkollës fillore 9 Maji Gjeran është Florent Hita. E falenderojmë Nazmin Uvion për shpërndarjen e minjohjeve.
nëse shkolla e filloi në Vianac do ta bëj drejtori i shkollës fillore Abdullah Krashnica në Miratoc Gafur Hyseni. Nëse më mirë shkollës fillore Muharrem Kadriu Tërnos Elmira e Bibi. Nëse më i miri shkollës fillore Muharrem Kadriu në Tërnos është edhe Gazmend Rashiti. Nëse më mirë shkollës fillore Semi Frashri në Luçan Emire Shabani. Nxënësi më i miri i shkollës fillore Bilaç është Këndim Bajrami. E falenderojm Gafur Hysenin për shpërndarjen e mirënjohjeve. Darin e mirënjohjeve për nxënësit e shkollave të mesme në Preshev dhe Bujanoc do të bëj drejtori shkollës të mesme të medresesë e Luginës së Preshevës Mehmet Saidi. Nxënësja më e mirë e medresesë së Luginës së Preshevës është Sara Sadiko. Nxënësja më e mirë e shkollës së mesme teknike Preshevë në Preshevë Halime Preshevë. E shkollës së mesme gjimnazi Skënderbeu në Preshev është Leonora Jakupi. Nxënësi më i mirë i shkollës së mesme gjimnazi Sezai Suroj në Bujanoc Flariana Lili. Falenderoj Mehmet Saidi, drejtori i shkollës së medresesë së Luginës së Preshevës për shpërndarjen e mirënjohjeve. Edhe këtë vit do të bëj dekurimin e personaliteteve më të dalluara të vendit tonë. Në mesin tonë ndodhet edhe Fatime Fasiu. Master i shkencës së psikologjisë klinike dhe zhvillimit. Studimet postmasteri specializimi në psikologji klinike dhe psikoterapi. Psikologi në shkollën e mesme teknike Preshevë në Preshevë. Ligjërues në kryezat organizuara kundër dukurive negative në tekst të veçantë tek adoleshentët, kundër drogës, alkoolit, dhunës në shkollë, orientimi profesional në karrierë. Pjesëmarrëse në emisioneve disuse kundër dukurive negative tek të rinjtë për dukurit e lartë përmendura. Pra, e ftojmë çdo me një mirënjohje për kontributin edhe në lidhje me edukimin e të rinjve. Shpërndarjen e kësaj mirënjohje do ta bëjë Ardisha Filave, anëtare e Forumit Krinor Islam. Gjithashtu sa do të dekorohet posmortum edhe njohur në luginën tonë, rajon dhe më qerë.
është fjala për hoxhën e nderuar Zihni Ahmeti, apo siç është i njohur në popullin ton, Hafiz Zihniu. Për ta shpërndar këtë mirënjohje, ftoj kryetarin e forumit të rinor Islam Lukman Ibrahimi, ndërsa për ta pranuar në emër të familjes së tij, ftoj birin e tij Ibrahim Ahmeti. Në një familje me tradita të shquara fetare kulturore, Darsh Arsim Darshëse. Shkollimin fillor dhe atë të mesëm e kreon në vendlindje, dërsa i gjazetin, studimet e tia i mori pran djetarit të njohor të trojeve të anamorabës Mudarrez Hafiz Nexhati Efendi Ahmedit. Në moshën 12 veçare, fillon Hafiz Lokon pran babajt të tij, hoxhës dhe diplomatit të shquar Hafiz Lutfi Efendi Ahmedit. Imam në xhamin qëndrore të Ibrahim Pashës në Preshev fillon të punoj. Detyrë të cilën e zbatoj me përpikëri dhe i në moshën e ti të shtyrë. Pra, punoj 50 vite imam i palodhur. Nga këshilli i bashkësisë islame në Prishtinë, u shpërblye me shpërblimin imam i dalluar. Ishte Hafiz jo vetëm me fjalë, por Hafiz me vepër dhe mund. Fjalët e tij përputhej me vepër. Pas një sëmundjeje jo dhe të shkurtër vdiq. Duke u shpërngulur për në ahiret, e pas vetës duke lënë një sër nxënësish që e lexojnë Kur'anin në sajet e tij. Gjithashtu i la dhe 5 fëmijë të shkulluar në drejtime islame që jetojnë dhe veprojnë sipas urdhrave islame. Andaj lutim Allahun ta shpërblej me vendin më të lartë në xhennet. Bismillahirrahmanirrahim. Unë emrin tim personal edhe në emrin e familjes time falemderoj gjithë organizatorat që ja kanë bërë këtë dekorat babait ton, i cili gjithë jetën ja ka kushtuar këtij populli, e inshallah Allahu xhelleshanuhu e bekaton ato me xhennet edhe juve Allahu ju shpërbleft. Nderuar të pranishëm, dal nga dali ofruam edhe fundit të këtij manifestimi që kishte të bëjë me shënimin e lindjes së profetit Muhammedit alayhis salam. Edhe një herë i falenderojmë të gjithë ata që dhanë kontributin e tyre në realizimin e këtij manifestimi. Sponsorët tanë mediar, një falenderim i shkon Radio Televizionit Preshevë dhe Radio Televizionit Alde. Drejtorit të Shtëpisë së Kulturës Abdulla Krashnica, e një falenderim i veçantë shkon për bashkëpunimin tonë më të ri me Medresen e Luminës së Preshevës. Të ndaluar, miru papshim në aktivitetet tjera të forumit. Esselamu alejkum. Paqja dhe begatia qoftë mbi ju.